Ka godina përball, që është godina e heshtjes dhe e mashtrimit, nuk ka asnjë lloj fjalë, asnjë lloj reagimi dhe kjo është absurde. Në fakt, kauza e grevisteve është një kaos sa njerëzore, sepse tek e fundit ju e keni transmetuar, ato e kanë deklaruar, është një grev për jetesën, grev për mbijetesën, e thënë ndryshe është për bukën e gojës, por njëkohësisht është edhe një vetë sakrifikim në emër të një standardi që prej kohësh kërkohet të vendoset në pushtetin e shtetit shqiptar, që është zbatimi i ligjeve. Tek e fundit, ata kanë drejtën ligjore të kthehen në punë pas vendimit të gjykatës kushtetuese. Sigurisht ka pas shumë interpretime për këtë lloj greve, është ndër aty sa do na pengojë statusin, është politike, madje të dhënë edhe nga politikanë që ndoshta emocionet tilla i kanë kur shohin portretin e Enverit dhe kur dëgjojnë thirrjet partinë Enver. Unë do thoja që nuk është as pak politike, është shumë njerëzore, sigurisht një forcë politike e ndërgjeshme për misionin e saj, siç është Partia Demokratike apo siç është opozita, e ka për detyrë që të mbështesë iniciativa të tilla qytetare, aq më tepër që këto unë e thash janë sakrifica njerëzore edhe në emër të zbatimit të ligjeve.